Le ta sqarojmë një herë mirë, ja se kur duhet të hiqet pema e vitit të ri. Origjina e Krishtlindjes prej shpirtit festive ka bazën tek tradita. Një nga simbolet kryesore të saj është bredhi, që si tradit vendoset në 6 janar, por a e keni pyetur ndonjëherë veten pse vendoset një pemë Krishtlindjesh? Çdo dimër familjet në gjithë botën zbukurojnë një pemë për ta quajtur vigjilien e festave zyrtarisht të hapur. Ajo zbukurohet me drita nga më të ndryshmet, zbukurime si topa, ngjyra, yje e të tjerë. Dhe bredhi është nëpër botë një simbol i Krishtlindjes. Rikujtojmë se organizatat e një projekti në Portugali kanë thyer një rekord botëror Guinness pasi pema e tyre Krishtlindjeve me gre pariti më shumë se 55 metra e gjatë. Një grup banorësh në Lisbon, than se projekti filloi si një aktivitet për të ofruar aktivitete sociale për banor të moshuar, por pas vitesh mbyllje pandemike, projekti u rit për të përfshirë 70 njerëz nga mosha 11 deri 88 vjeç.